Dhe do të shkrim në këto momente në Itali, atje na pret avokatja Hanila Halili për të na dhënë detaje në lidhje me zgjedhjen e papës së ri, por gjithashtu do të flasim edhe për ngjarjet e aktualitetit në shtetin fqinj. Mirëmëngjes, Anila. Mirëmëngjesi. Po diskutoja pak më parë rreth zgjedhjes së papës së ri, pa diskutim që është pritur me ovacione, është egzaltuar, le të themi, të gjithë qytetarët që kanë qenë në shesh ditën e djeshme për të dëgjuar edhe fjalën e papës së ri, si është komentuar në mediat italiane? Atëherë, në fakt zgjedhja e papës së ri ka qenë një fakt sepse populli madje mendonte se do ishin ditë në konklave, mund ta quajmë të gjata, dhe nuk mendohej se do zgjidhej në një kohë kaq të shkurtër. Në fakt pata fatin që isha në Rom këto 2 ditë për aspekte pune, sepse kisha dje një seancë gjyqësore, dhe kur po kthehesha mbasdite drejt Kremonës, pra mora lajmin që doli, si mund ta themi, tymi i bardhë që papa pra ishte zgjedhur, dhe kjo do thotë që është një zgjedhje e shpejtë dhe madje kishin mesa duke domethënë ide të qarta dhe u zgjodh pra dje rreth orës 18 të mbasdites. Kjo është një aspekt në fakt pozitiv që mund të themi që është një lajm tepër i gëzuar, tepër që pritej jo vetëm në Itali, por në të gjithë botën, siç e dim. Mediat po e komentojnë faktin sepse është një papa, në fakt është një papa i ri, sepse është 69 vjeç, është një papa, mund ta themi, i parë amerikan, nëse zgaboj, dhe ka mund ta themi aspekte dhe ka synime për një paqe midis popujve, për të vazhduar, domethënë mund ta themi, misionin edhe të Papa Franceskut. Më përpara, po, dhe papat që kanë, domethënë, që kanë qenë para tij. Avokate, do të ndryshojmë temën e diskutimit për të kaluar tek ngjarjet e rënda që kanë troditur Italinë në ditët e fundit, javët e fundit më saktë, dhe që ne i kemi komentuar edhe herë të tjera. Bashkë kam fjalën për vrasjen e Ilaria Sulës, 22 vjeçaria, e cila mbeti e pajet në shtëpinë e ish të dashurit të saj pas një sulmi me thik. Ka dëshmi të reja nga autori i dyshuar, çfarë ka nxjerrë autopsia, ekspertiza? Në ç'pik janë hetimet? Po, detajet e fundit në fakt nuk kanë elemente që na qartësojnë, apo mund të themi që i heqin të gjitha dyshimet për një bashkëpunim të djalit me persona të tretë apo elemente të tjera, sepse akoma deri më sot në fakt, siç thamë dhe në intervistat e shkuara, janë domethënë në hetim, po shqyrtohen të gjitha tabulatet e telefonit të Ilariës, pra që janë gjetur, që Mark Simpson ka deklaruar që e gjetën pranë në shtëpinë e tij. Ky është aspekti i parë. Në fakt, elementet e fundit që po sqarojnë disa pika të tjera, është fakti se është gjendur dhe një Mark Simpson ka deklaruar që ka qenë një, mund ta themi, një dash kamër në makinën e tij, dhe e cila po ekzaminohet akoma më tepër, por djali ka theksuar sepse ka qenë i vetëm kur ka, domethënë, është dukur, mund ta themi, trupin e Ilariës, po dhe sikur kur e ka ngarkuar në momentin në makinë. Madje janë disa dëshimtar, me sa duket, që janë dëgjuar dhe nga prokuroria, të cilët kanë qartuar dhe qartësuar, dhe kanë përshkruar faktin se djali ka qenë vetëm në momentin që ka, domethënë, hipur në makinë, dhe vetëm në shumë elemente të tjera. Pra këto akoma nuk janë normalisht të qarta, për faktin se ne sot akoma nuk dim efektivisht kur është vrarë Ilaria, kur e ka ngarkuar në makinë orarin e saktë, dhe pastaj kur është bërë pak a shumë zhduke trupin. Elementi akoma të mëtejshme është fakti se Mark Simpson, në fakt familja e tij, ka deklaruar që mamaja sidomos që shihen nga e gjithë bota si një familje kriminale, që dhe po e vuajnë tepër këtë ashpërsinë e, ta themi, nga ana e kritikave. Element po ashtu tjetër në fakt është fakti se Universiteti ku Ilaria studionte, që është La Sapienza e Romës, ka vendosur që të marrë pjesë në procesin penal si në një konstitucione një parte civile. Çfarë do të thotë kjo? Do thotë që kur të fillon një proces, pra nga elemente që ka mësuar një dëm, mund ta themi, dhe që mbrojnë dhe tutelojnë, mund ta themi, feminicidin, apo që mos ndodhin më raste të tilla, normalisht përveç se prindrit e Ilariës dhe vllai që janë të interesuar, normalisht janë viktima, mund ta themi, viktime parë,
do jetë edhe la Sapienza, do marri pra pjesë në procesin penal që do vazhdoj, kundër feminicidit, kundër vrasjeve që po vazhdojnë dhe po theksohen akoma më tepër dhe që po të rëndisin të gjithë Italinë në fakt. Si rasti Ilarios që është që po flasim tani, por dhe rasti. Dhe kemi edhe një tjetër rast, një 27 vjeçare shqiptare është gjendur e pajete lidhur në një pemë, vetëm pak ditë më parë, nëna e një fëmije të mitur. Cilat janë detajet, çfarë është gjendur në telefonin e viktimës, sepse konsiderohej si element kyç për të zbardhur të vërtetën? Atëherë, po, vajza në fakt, nëse s'gaboj 27 vjeçarja me origjinë shqiptare, është gjendur pra e varur në një pemë dhe ka humbur jetën. Ka qenë nëna një djali i 7 vjeç, e ka lënë pra jetim, mund ta themi, djalin dhe po vëzhgohen aspektet për vdekjen, domethënë nëse ka qenë një vrasje e paramenduar e vajzës që domethënë do humbiste jetën për aspekte kritike në një fazë, mund ta themi, mindore që na qetëson, na alarmon. Më pas, tani tashmë, dhe kush e ka gjetur, pra e ka gjetur burri i saj të varur në një pemë. Dhe këto janë aspekte akoma deri më sot nuk janë në fakt të qarta. Të bëjnë të dyshosh, po. Po dhe këtu mund ta themi një hetim pranë prokurorisë së gjykatës që po mbledhin elemente, domethënë dhe mund të sqarojnë shkakun e vrasjes, nëse është një vetvrasje në këtë rast, në fakt nuk është se dyshohet se mund të ketë qenë dikush. Por kush mund të ketë qenë arsyet, çfarë mund të ketë pasur dhe po presin në fakt. A ka qenë në presion apo jo? Ndaj pyeta edhe për qelizat telefonike. Patjetër, po, dhe këtu domethënë do bëhet edhe një ekzaminim i telefonit, nëse kanë qenë shkaqe që e kanë çuar psikologjikisht në këtë moment që të arrijë të vrasë veten, apo nëse ka dhe elemente të tjera që në këtë moment normalisht nuk dua të vë në dyshim, por është mirë që të ekzaminohen sepse në fakt humbja e jetës së vajzës që është tepër e re në një shtet huaj është një gjendje domethënë alarmuese, ose dhe mund të ketë pas një instigim në vrasjes, domethënë dikush tani tashmë ja që normalisht prokuroria po heton dhe po mbet elementet sepse do kuptuar dinamika dhe të ketë drejtësi domethënë dhe vajza që ka humbur jetën, si dhe për djalin e saj të vogël që ka lënë pas jetë. Falenderoj shumë për prezencën dhe për të gjitha informacionet që ndave me ne. Faleminderit për dashamirësinë që tregon për herë. Ditë të mbar. Do të kalojmë një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi pas pak.